Miku Tritan Kalo ka bërë një thirrje që të gjithë qytetarët të respektojnë masat dhe të kujdesin që të ruajnë distancimin fizik dhe të mbajnë masat kurdoherë në mënyrë që lehtësimi gradual të mos kthehet në bumerang dhe të na djegë të gjithëve. Kalo shpreh se deri tani vendi po ecën mirë, por nëse nuk kujdesin për veten në rradhë të parë dhe të zbatojnë masat, ky trend dhe mund të na përmbyset, prandaj mjeku kërkon kujdes maksimal. Ne bashkëqytetarë ju drejtohemi nga urgjenca e shërbimit smundje infektive këtu në QSUT, tashmë e përcaktuar si COVID-1. Ju drejtojmë me thirrjen që të, me hapjen e masave të mos të liberalizoni ose të mos të përkejsoni shkallën e kujdesis në vetes uaj, sepse ende jemi në mos në gjysmë rrugës pa e përshkruar këtë rrugë dhe kemi ende sfida tjera për të përballur në të ardhmen. Deri më tash, vetë ndërgjegjësimi, kujdesi ndaj vetes, kujdesi ndaj të tjerëve, higjiena personale, higjiena kolektive, ushqyerje shëndetshme, respektimi rregullave në daljen dhe lëvizjen në mjediset publike, jo vetëm që nuk duhet nënvlerësuar, po duhet theksuar gjithmonë më tej, sepse COVID-19 ende nuk e ka shfaqur tablon e plot të problematikave që ajo ka. Ju duam dhe ju respektojmë.